do të flasim si që pat për meritokracin. Pra, a jemi në një shoqëri ku individi vendoset në një pozicion të caktuar fal meritave të ti dhe vlerave personale, apo bazuar mbi pasurin, mbi pushtetin, apo familje nga e cila vjen. Për diskutuar në lidhje me këtë çështje, kemi ftuar zotin Nador Bakalli nga Diaspora për Shqipërinë e Lirë, aktivist që sjell eksperiencën e tij nga vendi në cilin ndodhet, dhe zonjën Flutra Açka, deputete e Partisë Demokratike, shkrimtare dhe publiciste. Faleminderit që keni ardhur dhe kënaqësi që ju kemi. Faleminderit. Mirëse dyve, sigurisht ishte një spunto e pashmangshme provokimi i riemërimit të Ardi Veliut nga policia si zëvendës ministri i infrastrukturës dhe energjetikës, sigurisht e dukshëm një post pa lidhje këtu me profilin. Duke përfshirë këtu edhe një koment për ndjesitë personale, çfarë ndodh me një qeveri që dukshëm është angazhuar në propagandë dhe bën nga ana tjetër veprime të tilla që janë një reminiscencë që kishim menduar se ishte e kaluar përveç shërbimit politik, me të gjitha vendosje pa asnjë lloj merite dhe lidhje logjike në postet e qytetarëve dhe zyrtarëve të saj. Filloj me zonjën Açka, sigurisht më pas zoti Bakalli. Po, faleminderit. Mirëmëngjesi edhe shiko, zotin, historia e zotit Ardi Veliu është pak a shumë e ditur, nuk ka lidhje thjesht me opozitën, por me raport edhe me, po them, me gjithë shoqërinë shqiptare. Keni parasysh protestat, gazin, të gjithçka, kanë qenë gjitha, po them, të them të shërbime. Jo vetëm shërbime, po janë të kalkuluara në tryeza për të mbajtur protestat, për sfrenuar qenë në lirë, i gjithka, ka qenë një, për shkuar pastaj, për të zonat të, për të dorën e fundit të zezomës, këtu për e që zezomës, dhe gjithë historia atë e vizit në politikën shqiptare, është zezomës e gjatë, ku për shqiptare, ku për të individi shqiptare, më këtë në transaktik, në gjithë kundë, për të ambyllu pastaj karrierën e ti të shumtuar, do thosha në Elbasanit, ku fatkesish humë për një qytetar shqiptar, por Ardi Veliu nuk i tregoj shqiptarve, e mbyllit dosjen, nuk i shpjegoj shqiptarve se që parë ndodhin në të vërtet, por i gënjeu otërisht në një konferencë për shtypë, i akujtoj të konferencë për shtypë, në bani me në besoj tretit për para zjedheve, konferencë për shtypë, ku a i gënjeu hapur që në makinat e kriminelve nuk ishin gjetur fare të dhëna, fotografi, lista, para, gjithçka tjetër, postrat e kandidatëve të Partisë Socialiste, nuk ishin gjetur materiale që komplementonin zgjedhjet, sepse po ta kishte thënë këtë gjë, zëre se ai ishte në dorë opozitës zgjedhjet, por ai ishte vendosur aty për të mos ia dhënë, për t'ia rrëmbyer, për t'ia dhënë Edi Ramës së tavolinë. Dhe Ardi Veliu sigurisht ajo, kjo ishte një zullum i madh, se nuk ishte vetëm Ardi Veliu. Keni parasysh se konferencën e shtypin ishin 3-4 vetë, ishte edhe një prokuror. Të ty këta njerëz, edhe prokurori kaloi vetingun, mund të ketë arsye që është mund të i pasë edhe ka kaluar me këtë, po unë kam gjithë të drejtën të thoj. Për shkak të gënjeshtrës e ka kaluar vetingun. Zonja Açka, me lartë do donim përveç rastit të Ardi Veliut, të sigurisht ta shihnim edhe pak më gjerë këtë, me çfarë fjalët e Ardi Veliu, një nga ditët e tij më të ulta dhe jo vetëm për të, por edhe për policinë e shtetit. Ishte shoqërimi i një tjetër zyrtari nga pularia e Sarandës në zyrat qendrore të policisë së Tiranës, flas për Klement Balilin që ishte zyrtari i Ministrisë së Transporteve, flas për zonjën që tani më është një tjetër zëvendës ministre kolege e zotit Ardi Veliu, avokatja e shtetit e cila pasi i humbi 400 milionë euro shqiptarëve në gjyqet e shtetit shqiptar në arbitrazh, në vend që të pushohet nga puna si një juriste e paaft, të promovohet si zëvendës ministre. Kam përshtypjen se na ka dalë pak meritokracia nga kontrolli ose si koncept? Mfalni, ose rikthimi i Arbenametit apo jo. U përfol nga opozita, u shmang në farkoa u lëpye prapë. Mos lëshimi i Ilir Beqës. Shkojnë e vinë, po sigurisht, po pritnje nuk ishte dhënë llogari për atë për cilën ishte akuzuar njerë. Në momentin që të harrohet, i heqin një nga një pozicion i lartë, të harrohet një sekond të fashitet ajo, po them frustrimi i shoqëror, se nuk është frustrim vetëm i opozitës, është frustrim shoqëror në raport me një individ të caktuar i cili nuk është përgjegjës për detyrën e tij, për meritokracinë, ose më thjesht për meritokracinë në shtetin shqiptar. Vetëm fakti që turist shqiptar të diplomuar, të arsimuar, me po them me të kualifikuar, nuk zën dot pozicione pune, po nuk u atashuan në një parti, do thotë që çështja e meritokracisë ka rënë në këtë vend. Se i kënë të rritë, sepse nuk e gjendot vetën, as kusha unë nga një rast të fundit,
për një kirurgu të mrekullueshëm në Elbasan, djaleri, i cili ka mbaruar domethënë në atë piramidën e vizitimit, në pikëzimin, si e kanë këto sisteme, se kanë para si sistemin e tyre, në sistemin e pikëzimit ka më shumë se dikush tjetër. Dhe ai nuk mund të emërohet në Elbasan dhe dërgoj diku tjetër, por ai mund të shërbejë vërtet qytetarëve të Elbasanit, sepse ai njëri nuk është brenda rrethit të tij. Dalemi këtu zonja, dalim këtu zonja Ashka, në fakt kalojmë kalojmë tek zoti Bakalli. Tani, ndërkohë që ju dëgjoni të gjitha këto histori me riciklime personash nga një pozicion në tjetri, e kuptoni tani pse nuk arritët që të votoni, që të realizoni të ëndrën tuaj, të gjithve ju që jeni jashtë atë dhe sigurisht të shkolluar edhe në gjendje të mirë ekonomike dhe me dashuri dhe me pasion për të ndikuar pozitivisht në vendin tuaj, e kuptuat pse nuk arritët që të votonit këtë herë, nuk e dini se është zoti Bakalli? Po, po, në linja më... Si ndiheni, si ndiheni kur dëgjoni rastet të tila dhe ju jeni, jo vetëm jashtë kufive, por dhe jashtë logarive? Sigurisht që telefonet vredën e shim, i kishtë qartë të përshmërejtë. Përse ne u fodëm në mënyrë shu si iluzion që ne do të bëjmë mrekullia, do të realizojmë votën, do të realizojmë, do të dëshim Shqipërinë apo gjëra të natyrës. Ne kishim të gjitha përshmërit që do të hasim me gjithë të probleme që një nga cilat është dhe ky i meritokracis edhe mënyrës e si më të nështë edhe shqiptare. Dhe ne e dinim. Rasti në fjallë është krejtësisht flagrant. Pra, kemi të bëjmë me një nga figurat më të erta të policisë shtetit, njëri që kam bikqyrur politizimin ekstrem policisë shtetit, njëri që kam bikqyrur jeshilosin e kombit me hashash për kaq vite, në vërtimësi të tjerve, gazin e lotësia dhe së gjithë mbani mënd, mbani mënd... Mbaj mënd dhe shien, zëti Bakalli. Kur dra? Ja, mbaj mënd dhe shien. Po pikërisht, të vënë, pikërisht, imin e qimë shtetit ka ardhur edhe nga duar e kërë polisë. Pra kemi rrësin e shemës të atrit, mira polisë të armatosu derin dhëmë në mënyrë krejt disproporcionali që shkojnë edhe dhënën procesuesit në mes të pandemisë katë ndjesit, e një sërë e sërë zullumës tjera që kërë policë e ka bërë gjatë kohës që aji ka shërbyr aty. Sot, qëtitrisht, delin bas një muaj dhe pasi kështë tënë që përargojnë për arsye familjare, të që fëmijët që ka një mosh delikate, një muaj e 5 dit, kjo mosh e delikate, si shduket kaloka, që mua mjë shpesit se kam 2 fëmijë të vegjit, dhe ta di që kur vje koha, që ka thjesht një muaj, kjo punë dhe e kalon dhe vëtëm. Pra është fare e qesharakët kjo situatë, dhe si shtu atë ju vendosët në një post, nuk ka fare lidhe me groundin e ty. Por të zosh i e shkrimin e zotit e Veliu, shikon posta polisore në Maliej, komisariati Vlorës, komisariati këtu, shërbimi në këtë filan post policie, nuk ka asë i lidhe, asë me infrastrukturën, asë me energjim. Pra kjo është thjesht një qokë partjake, i bërët zotrisë për mos e lëmë pa punë edhe për ta... Jo, posti është gojë rëndësishëm, do thosha, është për te një qoke. Zotin Veliu du të këtë bërë shërbime të një nivelli dhe kalibrit lartë, për te i sa ka rritur zëvëndës, minister infrastrukturës dhe energjitikës, do thotë edhim gjithë që është një post me shumë lek. Me gjithë, shqecimi im në këto momente, duke uspostuar nga Zotin Veliu, por duke qëndruar në polici, ka të bëjë dhe me një efekt tjetër. E kemi parë në fakt edhe Zotin Gledis Lano, i cili u prit me një shpres të madhe nga publiku, si një emërim i zgjedhur më shumë nga ndërkombëtarët se nga lokalet tanë, që të ketë të njëjtat efekte që kemi parë sa herë është ndruar drejtori i përgjithshëm i policisë, ka një periudhë tranzitore, të dështuarit e një qarku spostojnë në një qark tjetër, si dikur mjekët popullor, të ajo komedia e famshme e cekës që ju dilte nami në fjerë, shkoni në Gjirokastër, degeneroheshin Gjirokastër, spostoheshin në Shkodër, e njëta gjë po ndodh me shefat e policisë, dhe në periudhat të tilla tranzitore, shohim çuditërisht krimi, i cili është gjithmonë eficient dhe serioz me hierarkin dhe meritokracinë e vet, ata që janë vrasës se din të vrasin, me sa duket e tregojnë këtë, sidomos në periudhat të tilla vakumi. Situata e rendit e kompromentuar pikërisht nga këto emërime nepotike dhe shkatërimi i policisë. A e ka bërë shoqërinë shqiptare të jetë komplet në ndryshë nga e që pristim që tishtë të pak nëse të konë rendit dhe sigurisë, zonja Ashka, me që ju jeni përfesuse një komunitetit saktuar. Falimderit, unë për e apë të një rast të fjesht të djeshëm, që të kuptoni që shfarë ndosë në policinë i shtetit. Dje ka ardhë për vizit të kryeministri Hollandës, Mark Rutte,
Dhe sigurisht u bë një ceremoni, s'ka nevojë që të bëhet një kast me policë të tillë, sepse frekuit ruhen këto njerëz në Holland rrytehet me biciklet rrugët dhe sepse nga konkurs, po nejse. Një qytetar holandez, si Simon Kuambrë, një qytetar holandez është afruar aty te gazetarët apo gazetarëve në mënyrë që çon kryeministin e vet që paska ardhur në Shqipëri, i cili u ndos, qytetar holandez që u ndos në Shqipëri. E kanë kapur për leckash. Sa me i cep, në mënyrë të dhunshme, policia dje para kryeministrisë. Dhe në fund më tha, kur e takova pastaj në mbrëmje më tha, ju keni një polici fashiste, ju keni një shtet fashist. Kaq, çfarë doni më shumë? Kush e dha këtë frymë policisë shqiptare? Një qytetar i zakonshëm, i huaj, i cili ka dëshirë të shoh kryeministin e tij përpara çfarë, në botën i thrasin publikun si e tipanishëm, sepse s'mund të ketë kryeministra kaq distant me njerëz, vetëm këtu kryeministrat janë me antiplumbe, me gjithfarë policie, me gjithfarë skafandra. Çan këta njerëz që distancohen nga publiku, do thotë që të s'kanë lidhje më me zhvillimin e njeriu qytetarit thjesht. Ta janë thjesht njerëz për të marrë sa para 4 vjet bashkë me Hardi Veliun duke ndihmuar ai duke asil zgjedhjet në tavolinë, edhe ky është problemi që është dhënë, dhe pranaj rrugët tona janë kështu siç janë rrugët tona. Maksimumi hapë rrugët sepse drejtona Arti Veliu. Njëherë policia i hap gropa policisë dhe kthen policë fashiste, dhe ja lek frymën e tij dhe shka nano e njerit të ndryshojnë në policinë shqiptare, e tani e thonë atje që të zgjedhë dhe rrugët dhe të shkatrojë dhe rrugët shqiptare. Ja kjo është meritokracia dhe ky është kushtet që ndërtojnë këta. Bim të zoti Bakalli, dalim në botën e qytetruar që funksionon ende në bazën e ca rregullave dhe ca parimeve. Zoti Bakalli, si veprohet tek ju në rastet kur zyrtarët e lartë kanë lidhje nepotike apo kanë precedent të rënd profesional? Çfarë ndodh në kushte normale? Në kushte e fare normale ndodh që të zyrtarët nuk e shojnë më karikën e shtetit dhe nuk shojnë më zyrë shteti dhe në gjithë e karierën e tyre. Ata thjesht tërhiqen, në rastin më të mirë, tërhiqen në heshtje edhe e mjanohen edhe nga partitë e tyre. Në rastin më të keq shojnë dyert e gjykatave, dyert e prokurorive dhe shkojnë aty ku meritojnë prapa hekurave. Rasti për shembull tipik që ne shojmë këtu është krejtësisht i huaj rendim, pra gjëra të tilla absolutisht që nuk ndodhin. Më ndonjë shembull, jo. As mendojnë fare. Për të marrë një shembull, për shembull, hipoteza e ime e zonës është një zonjë me origjinë polake, e cila po të shohësh atë karrierën e saj, e ngjiti hap pas hapi në një fushë të caktuar. Pra ishte në fillim asistente atij që është sot kryeministër, më pas u angazhua në një pozicion menaxherial në parti, ka ndoi u zgjodh për deputete, shërbeu 2 vjet si ministre e asociuar e transportit, sepse shumë sonë sistemi këtu kemi një ministër, një ministër asociuar që e ndihmon, dhe pas 2 vjetë ministrë asociuar është bërë, dhe më të përnërit fatit është bërë ministrë e infrastrukturës. Pra, ka një ngjitje, karriere graduale. Në bazën e të eksperiencës. Pa tjetër, në fushën e caktuar ku ajo ka kontributë dhe ka marrë edhe e ka dhënë eksperiencë. Po gjithsesi kam përshtypjen edhe në rast se ajo do të gabonte diku, ajo nuk do të vazhdonte të qëndronte në atë pozicion apo jo. Pavarësisht kësaj ardhje graduale dhe të merituar në pozicion. Absolutisht jo. Absolutisht jo, këtu figura e politikanit është jo vetëm e nën fokusin e ligjeve, por është e nën fokus e një morali lartë shoqëror. Pra figura politikanit është e pasur nga gjitha anët. Si do të ishte reagimi publik në rast se një pozicion ose një person i caktuar do të riciklohej, le të themi, nga një vend në tjetrin, nga një pozicion në tjetrin? Si do të ishte reagimi publik aty? Ishte i arsyeshëm. Do kishte njerëz në protesta, do kishte njerëz që kurse si nuk do ta votonin atë person, leqës ishte parë në liste. Dhe jemi parë në fakt, pothuajse në të gjithë vendet e botës së zhvilluar, pikërisht protestën qoftë edhe për një gafë, lapsus publik, apo për një koment të pahishëm, kemi parë njerëz që kanë humbur karrierat e tyre politike. Nga ana tjetër, do të bënim një kalim pikërisht duke qëndruar te diaspora, zonja Ashka. Qeveria e Kanadas është e famshme në botë se në çdo pozicion ministerial ka një nga eksponentët më të lartë atij sektori, sigurisht duke ardhur nga sektori privat, pra një inxhinier për infrastrukturën, një nga mjeket më të mirë për shëndetësinë, sigurisht edhe menaxher mjekësor etj. Me radhë në çdo kabinet. Ndërkohë ne kemi të vetmen të caktuar në një detyrë që duket se i shkon për shtat, Bora Muzhaqin. Thjesht është e re te Ministria e Rinisë pa ndonjë eksperiencë. Nga ana tjetër kemi një emërim të zonjës Fino, që është vajza e Bashkim Finos. Kjo duket se është kontributi vetëm në meritokracinë e vetë. Kemi parë këtë në fakt me disa
fëmijë, madje edhe Gjiknuri në një intervistë të Syri Televizion deklaroi që ishte në PS se ja ti di kishte qenë deputet i legjislaturës pas 97-s në Partinë Socialiste. Ky lloj nepotizmi e kemi parë në universitetet tona ku zakonisht dekani ose rektori kanë fëmijë rastësisht nxënësin më të mirë të universitetit. Besoj nuk ishte nevojshme të japim emra për ata fëmijë që nuk e kanë zgjedhur të kenë atë baba që kanë apo mama. A mendoni se mund të shpëtojë shoqëria jonë nga kjo apo jemi të damkosur për ta pasur përjetësisht këtë sistem? Ne jemi për tek saj, ne jemi, nuk kishte vetëm kaj sa thoni ju, gjithsesi duket sikur është brenda partisë, domethënë gjitha. Ne riciklojmë, duket sikur shteti shqiptar në 30 vite. Duket sikur shteti shqiptar në 30 vite është akaparuar nga eksponentët, nga pinjollët e diktaturës. Më vjen keq që ne. Pa ky është brezi i tretë i nepotizmit. Në të gjithë fijet e shtetit, në të gjithë fijet e shtetit funksionon shtëpia e madhe e diktaturës. Vjen keq, domethënë po ti hyrësh domethënë piramida dhe skema është e tmeshme, do thotë që shteti është akaparuar prej tyre. Domethënë ne kemi situata është edhe më e rëndë se sa duket. Nuk është thjesht nepotizmi brenda një partie, por që ti themi kësaj që thoni ju, kjo është në praktikën e 30 viteve tranzicion. Mos kujtoni se nuk të njëjtën gjë ka bërë pak a shumë edhe Partia Demokratike ku ka qenë në pushtet. Mm-hmm. Njëta praktikë, do thotë që kjo është një kjo e thamë atë është një praktikë 70 vjeçare në fakt, nëse do të referoheshim. Është një mënyrë e ndoshta duke qenë dhe vend i vogël, por nuk e kam përshtypje, kam më shumë përshtypje që vjen për shkak të vetë mentalitetit ton klanor. Ma bëri, nuk ma futi fëmijë në punë, nuk ma bëri. Domethënë ne jemi shumë shpejt të ndikushëm, jemi shumë, domethënë ose nuk kemi respekt për shtetin. Duhet të kesh respekt për shtetin që ti mund të rezistosh këto lloj tundimi dhe jo si nga i afërmi, nga ky, nga miku, nga shoku. Ne nuk kemi respekt për shtetin, na vjen është çështje mentaliteti, dhe të ndryshon kë mentalitet do të na duhet ndoshta edhe shumë kohë. Dhe e keq, ne vjen e keqja më e madhe e kësaj shoqërie, e këtij shteti vjen nga respekti që kemi ne për atë që është e jona, por që asnjëherë nuk kemi qenë tonë. Ne asnjëherë në shtetin e kemi parë si armik, edhe shteti përdoret vetëm si lop për të mirë. Asnjëherë si një mekanizëm i cili i siguron, po them, shëndetin një shoqërie, i siguron të ardhmen një shoqërie, ne do të shohim shtetin. Kjo është çështë mentaliteti, prandaj këto gjëra nga kjo. Për mua. Mm-hmm. Kam një pyetje të fundit fakt për zotin Bakalli. Folëm për meritokracinë, folëm për nepotizmin, flasim dhe shumë pak, duke qenë se ju vini nga një shtresë e tillë për përjashtimin e përfaqësuesve të shtresave të caktuara në qeverisje apo në pushtetin lokal apo qendror. Nuk e di nëse është zoti Bakalli, mund më, okay, mendova që nuk ishte. Pyetja ime është, zoti Berisha në foltoret e tij i ka dhënë një rëndësi shumë të madhe edhe shtresës së të ishte përndjekurve politik me qëllimin kryesor që të kemi një shkëputje nga mënyra e emrimeve dhe rrimrimeve dhe riciklimeve të personazheve nipërve dhe mbesave të tyre në pushtet. Ju çfarë mendimi keni lidhje me këtë pikë të themi foltoreve të zotit Berishës dhe sa e rëndësishme është pikërisht mbështetja një shtresë të tillë? Pa tjetër, kjo pikë është për mua e një rëndësie jashtëzakonisht etike. Po të shikoni të gjithë eventet e lindjes, të gjithë kanë bërë atë që është quajtur ballafaqimi me të shkuarën, pra janë në përballu persekutorët me të persekutuarit dhe janë dhënë dënimet sipas raste. Jemi vetmi vend në Europë, në Europën lindore, që nuk ka asnjë të dënuar real për krimet e komunizmit. Unë rrjedh e gazetesa e persekutuar, e vlerësoj atë që ka thënë zoti Berisha në foltore. Jemi sinqert me ju, shpresoj që gjatë mandateve të zotit Berisha në pushtet i kishte bërë shumë shumë për të shtresë. Por unë mund t'ju them që nuk është vonë, është ende e bëshme, është ende e realizueshme që ne të gjejmë paqtim midis këtyre shtresave, pra të persekutuarve edhe e persekutorëve, por paqtimi vjen me nxjerrjet të përgjegjësive. Kështu që unë e shoh pozitivisht këtë. Shpresoj që e ta ketë seriozisht zoti Berisha dhe shpresoj që duke qenë këtu edhe zonja Açka si përfaqësuese e Partisë Demokratike që PD-ja si forcë e qendrës djathtë, si forcë ku të persekutuarit duhet natyrshëm të ndjehen pjesë të saj, i kushtoj sa më tepër vëmendje kësaj shtresë natyrshëm ata të cilët përkasin aty ku duhet tek qendra e djathtë. Duhet që patjetër PD-ja të edhe sytë nga ndërshesa e përsegutuar.
Ndoshta nga që nuk ka shumë njerëz në dispozicion, duke pasur parasysh se sa shumë njerëz janë përsekutuar, edhe administrata shtetërore është detyruar të riciklohet brenda vetes, siç kemi për shembull zëvendës ministren e shëndetësisë, gjithashtu kryetaren e komitetit teknik zonë Rakacolli, kryetar rastësisht bashkëshorti është drejtori i Shefqet Ndroqit, vendi ku kanë ndodhur monstruozitetet më të mëdha gjatë pandemisë, por do e shohim në vazhdim dhe është kam përshtypjen një përpjekje që do duhet ta bëjmë të gjithë bashkë si komunitet, si shoqëri. Zonja Haçka dhe zoti Bakall kanë përshtypjen dorë nëse nuk ke një pyetje të fundit. Jo, absolutisht, po ju falenderojmë shumë për pjesëmarrjen tuaj dhe për kohën që na dhatë. Ju përshëndesim. Gjithë mirë.